Vitin e ardhshëm, që sa po tha Lumica, ku do të shohim, në cilën lig, në cilin shtet? Ka Çekijas. Akoma nuk e di, Bobi me menaxherin po punojnë jashtëzakonisht shumë, të shohim, do tjetë befasi. Befasi do tjetë për nesër, për ty nuk e besoj që do tjetë befasi. Po pse jo dhe për mu. Për ata që se din këtë termin, Bobi do të me ja shpjegu Albionin se ka pas ish futbolist dhe nuk është si kur ata prind që merën me menager lak, po është një futbolist i shumë në futbolin e Kosovës dhe konsideroj që po e një këtë zeje dhe mune të me kone dhe pjesë e bisedimeve për fëmijën e ti. Çeki? Po shpresojmë tjetë befasi e këndshme, unë të rojë për titullin dhe të dëshiroj shumë suksesën e të ardhme. Shumë faleminderit. Faleminderit që ishet në studio, faleminderit Lumnica, faleminderit Petret, faleminderit Beni Ardhesh, Andi, faleminderit.